Zonja dhe zotrin, mirë mbroma, mirë se vini në edicionin qendror informativ këtu në ekranin e News 24. Në lajme do të ndiqni. Ndërroi një jetë në moshën 44 vjeçare, ish deputeti i Partisë Demokratike Gerd Bogdani, pësoi papritur arrest kardiak. E gjithë politika nderim për Bogdanin, Sali Berisha thot, humbje e vërtet për shoqërinë, Rama ngushëllon familjen. Karta Adriatikut në Tiranë diskutohet për sigurinë në rajon dhe më gjërë si dhe përritjen e shpenzive për mbrojtjen. Qeveria vendosi indeksimin e pensioneve në qytet, rriten 752 lek, në fshat 453 lek, nga një tetori përfitojnë 791.000 pensionistë. Valere shpërtime është të pajisjeve Radio Mafse në Liban, 9 vrarë të tjerë dhe mbi 300 të plagosur. 21 të vdekur nga përmbytjet në Europë, shkatërohen zonat të tëra në Poloni, Çeki dhe Rumani, stuhit po jafrohen Italisë. Futbolli italian në zi vdes pas një sëmundje të rënë, legjenda e butrorit Italia 90, Toto Schiali. Union fillimisht me titujt kryesor të lajmeve, do të vijojmë tej me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Opinioni u tronditë sot pas ndarjes nga jeta ato ish deputetit të Partisë Demokratike Gerdi Bogdani në moshën 44 vjeçare. Ai humbi jetën papritur gjatë një konference në Hotel Rogner nga një arrest kardiak. Një figurë e rëndësishme në politikën shqiptare dhe në fushën akademike, Gerd Bogdani do të mbahet mend për kontributin e tij në shoqëri dhe për kushtimin ndaj rinisë. Ai la pas dy fëmijë dhe një trashëgimi të rëndësishme me politika. Ndroi jetë papritur ish deputeti i Partisë Demokratike Gerd Bogdani në një moshë fare të re, vetëm 44 vjeç. Mësohet se Bogdani ka qenë duke pirë kafe në Hotel Rogner gjatë pushimit të një konference, ku është ndier keq dhe ka shkuar në tualet, por pasi është vonuar, miqtë e tij janë shqetësuar dhe kanë gjetur pandjenja. Një punonjës i hotelit i ka dhënë ndihmë duke i bërë masazh kardiak dhe sipas disa dëshmitarëve, ambulanca nuk ka ardhur në kohën e duhur. Policia bëri të ditur se rreth orës 11:30. Në ambientet e Hotel Rogner, në bulevardin dëshmor të kombit, është gjetur pandjenja shtetasi Gerdi Bogdani. Ai është transportuar në spital për ndihmë mjekësore, por ka ndruar jetë. Nga veprimet e kryera paraprakisht, dyshohet se vdekja ka ardhur për shkaqe natyrale. Grupi hetimor po punon për sqarimin e rrethanave të ngjarjes. Lajmin e dha zyrtarisht kryetaria e kuvendit, Elisa Spiropali, në mbledhjen e këshillit të mandateve. Zonja Zano, duhet ta ndërpresin për fatkeqësisht për një lajm shumë të keq. Sapo është konfirmuar që një ish koleg Ioni, kolegu Gerd Bogdani, sapo ka ndruar jetë dhe ky lajm është besoj tronditës dhe shumë i rënd për ne kolegët e ti në Partinë Demokratike, besoj për kolegët e ti në kuvendin e Shqipërisë, prandaj unë kërkoj ndërprerjen e mbledhjes dhe shtyrjen e saj. Të pret në paqe kolegu ynë i riu Gerd Bogdani, ngushëllime nga zemra familjes ti, u preth në paqe dhe dritë shpirtit ti. Kreu i PD-s, Sali Berisha, mësoj lajmin e rënd gjatë një konference me gazetarët. A i kërkoj një minut heshtje dhe vlerësoj figurën dhe kontributin e Gerdi Bogdanit. Ky lajmi zi në këtë moment me erdi këtu në Tovolin. Ky është një lajmë shokus. Gerdi Bogdani ka qenë dhe do mbetet me morjen time. Njeri nga personalitetet e reja të Partisë Demokratike më të njohura, më të shquara. Ky lajm shokus më erdhi në këtë moment si rufe në qiell të hapur. Të ngrihemi të nderojmë me një minutë heshtje kujtimin e ndritur. I parur kujtimi i tij. Po doni e mbyllim të konferencë. Takohemi njëherë tjetër. Gerdi Bogdani lindi më 7 korrik 1980 në Tiranë. Pasi mbaroi shkollën e mesme Harry Fultz me rezultate të shkëlqyera dhe medalje ari, Gerdi Bogdani vijoi studimet e larta në Universitetin Politeknik të New Yorkut, ku diplomohet me nderimet më të larta duke u shpallur edhe fitues i medaljes së arit. Rikthehet më pas në Shqipëri duke filluar karrierën e tij profesionale në fushën akademike në Universitetin e New Yorkut në Tiranë. Ai ishte themelues dhe drejtues i rrjetit të studentëve shqiptar në botë.
Karrierën politike e fillon në vitin 2007, kur kandidoj me Partinë Demokratike për kryetar të njësisë bashkjake nr. 10 Tiranë, garë të cilën e fitoj. Gjatë kësaj kohë vazhdoj edhe aktivitetin si zëdhënës politik i PD-s. Në vitin 2009, Gerti Bogdani kandidoj në zjedhjet parlamentare të 28 qershorit dhe u zgjodh deputeti më i ri në kuvendin e Shqipërisë. Nga viti 2009 në vijim, Gert Bogdani vazhdoj aktivitetin e ti si kryetari forumit të rinor të Partisë Demokratike. Në vitin 2011, sa i zgjidhet zëvendës presidenti bashkimit ndërkomtar të rinjve demokrat, e më pas në janar të vitit 2012 nën kryetar. Në shtator 2015, zgjidhet kryetari bashkimit ndërkomtar të rinjve demokrat në kongresin e zhvilluar në Lisbon të Portugalisë, duke u bërë kështu politikani i parë shqiptar që mba një post kaq të lartë në një organizatë ndërkomtare. Gerti Bogdani ishte i martuar dhe baba i dy fëmijëve. Krerët më të lartë të shtetit dhe përfaqësues të shumë politik shprehën ngushëllime për ndarjen nga jeta të ish-deputetit të Partisë Demokratike Gerti Bogdani. Përfaqësues të politikës reaguan duke shprehur ngushëllimet për vdekjen e papritur të ish-deputetit të Partisë Demokratike, Gerti Bogdani. Kryeministri Rama në një postim shprehu keqardhjen për ndarjen e parakohshme nga jeta, duke ngushëlluar familjarët. Ndërsa presidenti Bajram Begaj vlerësoi angazhimin e tij në jetën publike të vendit, duke promovuar vlerat më të mira të qeverisjes lokale, jetën parlamentare dhe atë politike. Kryetaria e kuvendit Elisa Spiropali në reagimin e saj shpreh dhimbjen për vdekjen e Gerti Bogdanit. Na tronditë me ikjen tënde Gerti, ti ke shumë i ri, vetëm 44 vjeç, thuat në reagimin e Spiropalit. Ndërkohë, kreu demokrat Berisha e quajti shokues lajmin për vdekjen e Bogdanit, duke cilësuar si një model qytetarie në jetë dhe në politikë. Ndërsa kreu i grupit të PD-s Gazmen Bardhi thotë se vdekja e Bogdanit është një humbje e madhe për demokratët. I tronditur u shpreh për vdekjen e parakoshme të Gerti Bogdanit edhe kreu i Partisë së Lirisë Ilir Meta. Ai e vlerësoi modelin pozitiv që ai krijoi gjatë angazhimit në politikë, ndërsa deputeti Ervin Saljani e konsideroi Bogdanin si një ngatërrim më të mirë dhe energjik të Partisë Demokratike. Ngushëllime për vdekjen e ish-deputetit demokrat erdhën dhe nga grupi i Partisë Socialiste, Niko Peleshi, nënkryetari i kuvendit Bledi Çuçi, si dhe kreu i PD-s Fatmir Mediu. Dalja e fundit në publike ish deputetit të Partisë Demokratike Gerti Bogdani ishte mbrëmjen e së martës në emisionin Open në News 24. Gjatë bisedës në studio, ai foli për tensionet Kosovë-Serbi dhe polarizimin e politikës amerikane. Dalja e fundit në publike ish deputetit të PD-s Gerti Bogdani ishte mbrëmjen e së martës në emisionin Open në News 24. Si njohësi miri i gjeopolitikës dhe politikës ndërkombëtare, Indieri foli për marrëdhëniet Kosovë-Serbi dhe ndikimin që mund të ketë në integrimin e Kosovës dhe në të ardhmen e saj, tensioni me Serbinë. Dhe këto veprime, kam përshtypjen, të kurdit janë shumë të strategjike. Do në mund të debatojmë shumë gjatë që apo i bën momentin e duhur, apo i bën mënyrën e duhur, por disa gjëra i ka bërë sakt. Nuk mund bësh zgjedhje në veri të Kosovës sa herë ti teket Vučićit. Vučići pavarësisht është satelit i Rusisë, dhe ashtu do mbetet dhe nuk ka se si të ndryshoj, Vučić ditë luaj shumë mirë me Perëndimin. Është një nga furnizuesit kryesor me municionet Ukrainës sot. Fatkeqësia tjetër është koordinimi mes Tiranës zyrtare dhe Prishtinës zyrtare. Ka vite. Bogdani që u nda nga jeta këtë të mërkur në moshën 44 vjeçare si pasojë një arresti kardiak gjatë misionit, dha kënd vështrimin e vet dhe sa i takon politikës amerikane dhe gjenezës së polarizimit mes dy kampeve. Ose momenti zero i polarizimit ka qenë fitoria e Trumpit në 2016. Momentin që ka një fitues gjithmonë kundërshtari, para se fituesi të bëjë fjalimin e fitores, del kundërshtari të bën fjalimin e humbjes, concession speech. Në rastin e 2016-s nuk pati një concession speech. Kam përshtypjen që këtu filloi çarja e madhe, pra një çarje që ka kohë që zjen, duke parë grafiqet dhe të gjitha polarizimet, por që u bë e egër politikisht, besoj unë filloi në 2016 dhe pastaj thjesht është përshkallëzuar në mënyrë eksponenciale. Bogdani u shoa në mënyrë të papritur dhe në moshë krejt të re. Politikanë të gjithë krave politik në vënd kanë ngushëlluar familjen, ndërsa kanë vlerësuar staturën e Bogdanit në politik dhe urat e komunikimit që a ngrinte. Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha vazhdon akuzat ndaj prokurorëve të SPAK, të cilët kanë në dorë dosjen e tij duke u shprehur se kanë manipuluar provat. Ai thekson se iniciuesit e orivatizimit ish kompleksit sportiv Partizan janë socialistët. Berisha tha më tej se të gjithë ata që kanë manipuluar këto fakte do të përballen me ligjin.
Berisha vazhdon akuzat ndaj prokurorëve që kanë në dorë dosjen e tij, të cilës, siç thotë, kanë manipuluar prova dhe fakte që tregojnë se iniciuesit e privatizimit të ish-kompleksit sportiv Partizani kanë qenë socialistët. Klubin Partizani ju a kthyen pronarëve ministrat socialist që propozuan tjetërsimin e pronësisë të këtij klubi për një subjekt tjetër privat jo pronar. Kështu pra, nuk është Sali Berisha që ka propozuar privatizimin e klubit Partizani, por janë ministrat socialist, Angjeli, Klosi, Majko. Mirë po, kjo e vërtet, nuk ju intereson prokurorve politik privat të Edi Rams. Kreu i PD deklaroi se të gjithë ata që kanë trilluar këtë dosje do të përgjigje një ditë për para ligjit. Dosja Partizani është funde krye, një krim politik i mirëfillt, një piramidë e vërtet mashtrimi. Dhe ju garantoj se do bëhet çdo përpjekje për të vendosur para ligjit të gjithë ata që i kanë lejuar vetes një shpifje, trillim, mashtrim për arsye politike për shkak të krimeve me të cilat janë vetë të zjerë, të përzjerë. Andja Pustina është marrë pandehur nga prokuroria e posaçme lidhur me hetimet për privatizimin e ish-kompleksit Partizani. Andja Pustina, e cila u paraqet me avokaten Klodiane Gjyzarin, akuzohet për veprën penale pastrim parash. Pustina është personi i pestë i marrë si i pandehur nga SPAK pas Sali Berishës, Jamar Bërmaltezit, Fatmir Bekteshi dhe Gjimi Begeja. Shkon në 5 numri të pandehurve nga SPAK lidhur me çështjen e privatizimit të ish-kompleksit të klubit Partizani. Këtë të mërkuru paraqit në SPAK Andja Pustina, të cilës ju komunikua zyrtarisht akuza e pastrimit të parave nga prokuroria e posaçme. Sipas prokurorisë së posaçme, Andja Pustina pajisja kompaninë Homeplan me dokumentacionin e nevojshëm financiar dhe ligjor. Në deklarimin që ka dhënë dërtuesi Fatmir Bektashi, bëhet e ditur se Andja Pustina është zgjedhur nga Jamar Bërmaltezi dhe Gjimi Bekeja për të përfaqësuar këtë shoqëri. SPAK ka dyshime se Pustina ka kryer të gjitha veprimet procedurale dhe administrative për Maltezin dhe Begejen para dhe gjatë ndërtimit mbi sipërfaqen e pronës në ish-kompleksin Partizani. Pustina u paraqit në prokurori në shoqërinë e avokatës Klodiane Gjyzeri, që më herët ka përfaqësuar të njëjtin proces edhe ish-kryeministrin Sali Berisha. Pas daljes nga SPAK, Pustina nuk foli për mediat. Në studion ligjore të Andja Pustinës, SPAK ka sekuestruar pjesën më të madhe të dokumenteve, mes të cilave dhe transaksionet të familjes Maltezi dhe ish-pronarëve që provojnë dhe pastrimin e parave. Për çështjen e privatizimit të ish-kompleksit Partizani janë marrë të pandehur nga prokuroria e posaçme edhe ish-kryeministri Berisha për korrupsion pasiv, Jamar Bërmaltezi për korrupsion pasiv dhe pastrim parash, Fatmir Bektashi për korrupsion aktiv dhe pastrim parash dhe Gjimi Begeja për pastrim parash. Këtë të mërkur, gjykata e posaçme kaloi për gjykim dosja në shoferit të ish-drejtorit të policisë Ardi Veliut, që akuzohet për grup kriminal kontraband mallrash, mos deklarim të ardhurash, pastrim parash dhe ushtrim pa licencë të aktiviteteve financiare. GJKK pranoi kërkesën e të pandehurve për gjykim të shkurtuar, ku në rast dënimi do të përfitonin zbritjen me 1/3 e dënimit. Në maj të vitit të kaluar, Sokoli Drizaj dhe bashkëshortja e tij Elda Idrizaj u vënën akuzë nga SPAK. Në kuadër të këtij procedimi, në total u arrestuan 12 persona. Këta shtetës dyshohet se kanë transportuar sende të vjedhura dhe me vlerë të çmuar nga shteti francez drejt Shqipërisë, ku janë shitur në mënyrë të fshehtë dhe kontraband përmes argjendarisë të shtetasit Vangjush Kashari, që ka dyqanin qendror në Tiranë. Verifikimet e SPAK treguan se këto grupe që funksiononin që para vitit 2019 kanë kaluar drejt Francës 724.000 euro për blerje të sendeve, shifër kjo që i përket vetëm transakcioneve bankare, ndërsa shumat në cash, të cilat janë transportuar nëpërmjet kufirit shtetror në mënyrë të paligjshme, kapin vlerën e 2.1 milion eurove. Apeli GJKK ka ndryshuar pjesërisht masat e sigurisë për mjekët e akuzuar lidhur me skandalin në spitalin onkologjik. Për mjekun Edmond Gashi u la në fuqi masa e arrestit në shtëpi. Për Alil Gashi, në administratori klinikës private Megis, apeli GJKK hoqi masën e detyrimit të paraqitjes. Masa detyrim paraqitje u shfuqizua edhe për ish nëndrejtore e shën e QSUT-s Brikena Qiriazi. Ndërkohë çështja e skandalit onkologjiku do të shkojë për interpretim edhe në gjykatën e lartë. Apeli gjykatës së posaçme ka marrë vendim lidhur me masat e sigurisë për mjekët e spitalit onkologjik që akuzohen se orientonin pacientët e sëmurë me tumor në klinika private.
Mjeku Edmond Gashi është lënë masën e sigurisë rreth shtëpie, ndërsa Emiliano Lela, koordinator të onkologjiku, vijon me masën e sigurisë detyrim paraqitjeje. Mjeki Alketa Ymeri Pere po ashtu vjen me masën detyrim paraqitje. Brikena Qiriazit, zëvendës drejtoresh në QSUT, i është hequr masa detyrim paraqitje dhe po hetohet pa masë sigurie. Edhe Alil Gashi, akuzuar për veprën penale të fshehjes së të ardhurave, po ashtu do të hetohet në gjendje të lirë. Ndërsa Florian Marku, i akuzuar për veprën penale të tregtimit dhe transportimit të mallrave që janë kontraband dhe ruajtja ose depozitimi i mallrave që janë kontraband nga rreth shtëpie, apeli zbuti masën në detyrim paraqitje. Për Drilona Kishta, për të cilën kishte vendosur masën e sigurisë, detyrim paraqitje, akuzuar për veprën penale shpërdorim detyre, nuk është bërë ekzekutimi i vendimit penal pasi ajo ishte jashtë shtetit dhe është vendosur njoftim në kufi. Ndërkohë, çështja e skandalit onkologjiku do të shkojë për interpretim edhe në gjykatën e lartë. Gjyqtari Kalaja vendosi parashtrimin e mungesës së kompetencës lëndore të GKKO-s sa i përket procedimit penal me objekt administrimin e burimit të kobaltit me persona në hetim. Ishte në drejtoreshën e QSUT-s Brikena Qiriazi dhe ishte specialisten Drilona Kishta. Hetuesit ndërkombëtar kanë mbyllur një platformë komunikimi të përdorur nga kriminalët ndërkombëtar, deklaroi Autoriteti Policore Europian Europol. Bandat kriminale në mbar botën kanë përdorur platformën Ghost dhe teknikat e saj të enkriptimit për trafikun në shkallë të gjerë të drogës, pastrimin e parave dhe aktet ekstreme të dhunës, njoftoi Europol. Në total 51 të dyshuar u arrestuan sipas Europol, 38 prej tyre vetëm në Australi, ndërsa pritet dhe arrestime të tjera. Organizatori i rrjetit australian ishte një burrë 32 vjeçar nga Wales i ri jugor, tha policia federale australiane, duke shtuar se njeriu u akuzua për krimin dhe administrimin e Ghost, një platformë komunikimi e dedikuar e koduar, të cilën e krijoi ekskluzivisht për botën e krimit. Më parë Europol ka sekuestruar platformën e komunikimit të kodifikuar SkyCC, ku pas janë zbardhur bisedat, janë arrestuar me qindra persona në gjithë botën që ishin përfshirë në aktivitetet kriminale, një pjesë e tyre edhe në Shqipëri. Vendet e kartës Adriatiku dhe përfaqësues ushtarak nga NATO, Bashkimi Evropian dhe SHBA u bën bashkë në Tiranë për të diskutuar mbi situatën e sigurisë në rajon dhe më gjerë. Në takim u diskutua edhe për rritjen e shpenzimeve të mbrojtjes mbi pragun 2% të produktit të brendshëm bruto, si një mënyrë për të përmbushur objektivat e kapaciteteve të NATO-s dhe objektivat e planifikimit për vendet partnera. Konferenca e 27 e shefave të shtabit të përgjithshëm të iniciativës SHBA Karta e Adriatikut A5 ka bërë bashkë në Tiranë zyrtarët më të lartë ushtarak të rajonit dhe drejtues të rëndësishëm të NATO-s. Komandanti Suprem i Forcave Aleate në Evropë, një herazi komandanti Forcave Amerikane në Evropë, General Christopher Cavoli, i pranishëm në këtë konferencë, vlersoi rolin e këtij partneriteti strategjik në rajon për të çuar përpara parimet e kartës OKB-s. Kombet këtu janë të gjitha të angazhuara për të çuar përpara parimet e kartës OKB-s dhe vlerave bazë, të cilat themelore për të cilat ne janë shumë të shtrenjta. Sot kjo është më e rëndësishme se kur. Kjo konferencë është një themel dhe punë për ne që shkojmë përpara për një të ardhme me prosperitet. Presidenti i Republikës Bajram Bega i vlersoi partneritetin me Shtetet e Bashkuara si një gur themeli të rëndësishëm për paqen dhe sigurinë në rajon. Bashkëpunimi ynë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbetet një gur themeli për të gjitha përpjekjet tona. Fal këtij partneriteti strategjik të qëndrueshëm e të fortë, ne kemi sigurinë dhe besimin se Ballkani Perëndimor do të vazhdojë të jetë një rajon i paqes dhe stabilitetit. Më i drejtë për drejtë gjatë fjalës së tij ishte ministri i Mbrojtjes Spiro Vengu, i cili foli për zëra përçarës në rajon që në deklarata janë pro Perëndimor, por në të vërtetë janë shërbëtor të luftrave të lindjes që nxisin grupe ultranacionaliste, duke nënkuptuar këtu Serbinë. Mësime duhet i kemi nxjerr, edhe pse shpeshherë dëgjojmë zëra përçarës, partner të vlerave perëndimore në deklarata, por i thtar dhe shërbëtor të dukshëm të luftrave hibride të lindjes në realitet dhe në praktik. Këto zëra nxisin grupet ultranacionaliste dhe kriminale dhe vendosin në pikpyetje shpesh stabilitetin dhe sigurinë e rajonit tonë.
Shefi i shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë, General Major Arben Kingji, u shpreh se antarësimi i Kosovës në këtë iniciativë do të ishte një vlerë e shtuar. Krijimi i kushteve për Kosovën për t'u bashkuar iniciativës si një vend demokratik dhe me orientim të palëkundur drejt integrimit euroatlantik do të sjellte një vlerë të shtuar, jo vetëm për këtë iniciativë, po edhe në sigurinë dhe stabilitetin rajonal. Në këtë konferencë të 27 marrin pjesë vendet nënshkruese të kartës Adriatic 5, Shtetet e Bashkuara, Shqipëria, Bosnjë-Hercegovina, Kroacia, Malizi dhe Maqedonia e Veriut, ndërsa në statusin e vëzhguesit janë të pranishëm edhe përfaqësues nga Kosova dhe Slovenia. Komandanti i Komandos së Forcës së Bashkuar të NATO-s në Napoli në Itali, si dhe zyrtar të tjerë të lartë nga NATO dhe vendet e Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara. Qeveria ka miratuar indeksimin e pensioneve në masën 4.1%. Pas indeksimit, pensioni shtohet mesatarisht me 752 lek për qytetin, 453 lek në fshat. Ashtu si që ishte parashikuar, qeveria ka miratuar indeksimin e pensioneve në masën 4.1%. Lajmi u dha nga vetë Ministri Ekonomisë Blendi Gonxhi, i cili njoftoi për ndryshimet në pensionet e 790.000 qytetarve. Ndajmë ju sot vendimin e Qeverisë së Shqipërisë për indeksimin vjetor të pensionit në masën 4.1% që nis me pagesat e muajit tetor 2024. Nga ky vendim përfitojnë 791.257 përfitues për pensionist. Dihet që synim kryesor i indeksimit është që të ruajmë fuqin blerëse të pensioneve kundrejt rritjes së çmimeve dhe efekteve të inflacionit. Gonxhi shtoi se qeveria po punon për rishikimin e pensioneve në vend. Nga fundi i vitit pritet prezantohet skema e re e cila do të ketë prioritet pensionet e pjesshme dhe ato të invaliditetit. Po punojmë për të studiuar të gjitha mënyrat pra për të patur një rishikim edhe të skemës, por edhe të mundësive për të arritur në një rritje të ardhurave për këtë kategori, duke filluar nga fundi i vitit me një bonus i cili do të jetë i rishikuar dhe me një rritje dhe duke parë më tej në një dialog dhe komunikim të gjerë që do të fillojmë nga mesi i muajit tetor. Në mbledhjen e qeverisë gjithashtu u njoftua miratimi skemës së re kombëtare për fermerët e cila pritet të nisë nga 1 tetori dhe do t'i vinë ndihmë fermerëve nëpërmjet subvencioneve. Shpresojmë që data 1 tetor të jetë data ku të gjithë aplikimet të merren në pika tona agro në përmjet institucionit që do të menagjëre këtë dhe që është AZBR, e do të vijoj për gjatë gjithë të vitit përfitohet një informacion për të marrë aplikime. Me marrën e përfitimit të përgjigjes pozitive nëse kushtet plotësohen, mund të ketë një pagesë të menjëhershme dhe për gjatë këtij viti në masën e 30%. Ministri Adena i shtoi se shpërblimi për marrjen e grantit do të ketë disa kritere të cilat do të publikohen në faqen zyrtare të AZBR-s. Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seiko zhvilloi një takim pune me Emanuel Salinas, përfaqësuesi i zyrës së Bankës Botërore në Shqipëri. Guvernatori kreu një ekspoz të panoramës ekonomike në vend të fokusuar në stabilitetin financiar, rritjen ekonomike, ecurinë e kreditimit dhe depozitave. Gjithashtu, guvernatori diskutoi lidhur me një ndër objektivat strategjik të Bankës së Shqipërisë, si modernizimi i sistemeve të pagesave dhe më konkretisht antarësimin në tregun unik të pagesave në euro, njohur ndryshe si SEPA, dhe zbatimi i projektit për pagesat e shpejta Instant Payment, për të cilin Banka e Shqipërisë po bashkëpunon ngushtë me ekspertët e Bankës së Italisë. Në këtë kuadër, Banka Botërore mund të luajë një rol mbështetës për këtë projekt me rëndësi strategjike për Bankën e Shqipërisë dhe zhvillimin e pagesave në vend. Një tjetër prioritet i Bankës së Shqipërisë këtë periudhë, në cilën angazhimi i Bankës Botërore mbetet i një rëndësie të veçantë, ka qenë përmirësimi i kuadrit rregullator për sistemin financiar dhe sidomos në fushën e mbrojtjes së konsumatorit, në mënyrë që të sigurohet mbrojtja e interesave më të mira të konsumatorëve përballë zhvillimeve të vazhdueshme të këtij tregu. Salinas përgëzoi më tej guvernatorin Seiko për angazhimin e shfaqur gjatë zbatimit me sukses të projekteve të përbashkëta dhe u shpreh se Banka Botërore do të vijojë të angazhohet që programet e asistencës teknike dhe bashkëpunimi ndërinstitucional të thellohen edhe më tej.
Ende pa përfunduar gjysma e punimeve, punonjësit e aeroportit të Vlorës kanë protestuar për pagat e prapambetura të disa muajve. Protesta u mbajt në hyrje të kantierit të ndërtimit, ndërsa një pjesë e punonjësve bojkotuan punën deri në marrjen e pagave. Punonjësit kanë pralajmëruar se nëse nuk marrin pagat të premte, do të ketë pezullim të punimeve dhe protest tjetër. Për këtë situatë reaguan edhe drejtues të aeroportit, të cilët thonë se çështja e pagave është një problem i izoluar mes nën kontraktorit dhe punonjësve të tij. Dhe nuk ndikon në vjueshmërinë e përgjithshme të punimeve në kantierin e aeroportit. Fermerët e bashkisë Dimal po përballen me vështirësi të shumta pasi prodhimet bujqësore mbeten pashitur në mungesë të një tregu. Përpasoj në këto zona po shtohen sipërfaqet e tokave djerë pasi fermerët thonë se nuk kanë më asnjë leverdi për t'i mbjellë. Mbijetesa është bërë tepër e vështirë për fermerët e bashkisë Dimal, të cilët e kanë të pamundur të sigurojnë një treg për shitjen e prodhimeve bujqësore, i vetmi burim jetese për ta. Në mungesë të një tregu, fermerët e fshatrave Sheq, Gajt, Polizhan e Syzez përpiqen të shesin prodhimet përgjatë aksit nacional urvajgurore Lushnje. Këtë vit fermerët thonë se kanë patur humbje të mëdha pasi në mungesë të shitjes, një pjesë e prodhimeve është kalbur ose ka përfunduar në kanal. Ka qenë dob, jashtëzakonisht dob, për arsye se s'kisha as shmim, as tregtar, as gjë. I gjithë rrugarë me fel shagirin, ngeli i gjithë rrugarë, as ushita si kokë. Unë kishen 3-2 lime gjysëm këtuja dhe të gjithë hodhen kanal. As tregtar, os të pys të njëri se qa kem bilë apo qa ishtë, po bënd 3 vjetë. Që s'po hynë as Kosovari, as Serbi, as Macedonsi, as... Në fel është blokur nga lartë. Se. Moj ne kemi kalu felimendimin, ja tani dhe këte që kam futur këtu, ndi dhemi do presh. Se s'kam nga hjapë. As Argjiria, as Rusia, as një. Ta ti me djeni kërkon shteti. Sa pika ti me djeni. Na në gjeni, ja Rusi për prishet, ja. Kalviteria nuk shkon as një. Ska tre, vjena në Kosovo, vjena në Greqia, as Argjiria, as Argjiria nuk shkon. Në fshatrat e bashkisë Dimal po shtohen si përfaqet e tokave djerë, pasi fermerët thonë se nuk kanë më asnjë leverdi për t'i mbjellë. I ke të gjitha bosh të këtë janë. Të gjitha janë bosh. Mbi 20 hektar tokë, janë bosh. Që s'ka fitim. E po janë mbjellën bërë, ku t'a shesë. Se thote i bjerën treg në lushe ti. Po që t'a qojnë tregën s'ka mjetin tim. Kështu që do marë botin, botin të aparatë. E shesë, po nuk e shesë ati, unë do bjesh prapë. Kështu që... Eshte e kotë. Ja dhe kam, du du limbamja. Me të lutë me rigja, hajde mere me rigja. Me i thonë 300 lek, kile bami dhe shtu. Vesh në dyqani, thonë 2000 lek. Thonë do japë 4 kile naftë, ashtë naftë, ka dhena si gje. Falimentimi, ne kemi maruar. Jo, e falimentimi, me kemi maruar. Për ne fshatë njere ka zero. Vedem në komunë për kra njeri. Vedem bashkisë për kra njeri. Fshatrat e bashkisë Dimal njën për cilësinë e prodhimeve në fushën e bujqësisë e pemtarisë, por 5 vitet e fundit kanë qenë kritike për fermerët, të cilët vit pas viti po dorëzohen duke i lënë tokat të djerë. Në më pak se 24 orë, dy të mitur në Peshkopi dhe në Lezhë janë përplasur nga automjetet në rrugë. Mes ditën e së mërkurës, një 6-vjeçare që sapo kishte dalë nga shkolla u përplas në aksin Shënkoll-Lezhë nga një autobus që transportonte nxënës shkolle. Pas aksidentit, policia e Lezhës arrestoi një 56-vjeçar, shoferi i autobusit. Eci më tej pas ditja së mërkurës rezultoi tragjike për një 64-vjeçar në Durrës. Rreth orës 18:00, një 64-vjeçar në lagje numër 13 Durrës humbi kontrollin e motorit dhe përpasoi u rrëzua. Nga përplasja e fortë në tokë, 64-vjeçari ndroi jetë në vendngjarje, ndërsa policia po heton për zbardhjen e plotë të rrethanave. Në Shkodër, IKMT ka nisur shembjen e ndërtimeve pa leje për t'i hapur rrugë projektit të rehabilitimit të hyrjes së qytetit. Ditën e sotme do shemben dy objekte nga 11 që janë në total pa leje. 10 të tjera presin shpronësimin, ndërsa janë pjesë e projektit ku do ndërhyje dhe do shemben. Pas 21 bizneseve do të shemben edhe 55 objekte banimit të komunitetit Rom. Gjatë aksionit e IKMT-s për shembjen e objekteve nuk ka pasur rezistencë dhe as reagime nga pronarët e tyre që ishin njoftuar më herët për ndërhyrje. Yeah.
Pak ditë më parë në pikën e kalimit kufitar me Kosovën, në Blatë të Maqedonisë së Veriut u hoqën tabelat e sinjalistikës rrugore që përmbanin toponime edhe në gjuhën shqipe. Të pyetur nga gazetari News 24 Enver Doçi, shqiptarët në Maqedoninë e Veriut shprehen se heqja e shqipes nga tabelat është kthim prapa në kohë, ndërsa theksojnë se do të ngrihen në protest nëse problematika nuk zgjidhet. Pak ditë më parë në pikën e kalimit kufitar me Kosovën në Blatë të Maqedonisë së Veriut, u hoqën tabelat e sinjalistikës rrugore që përmbanin toponime edhe në gjuhën shqipe. Kjo krijoi një zemërat të shqiptarët e Maqedonisë së Veriut, të cilët shprehen se ky ndryshim është kthim prapa në kohë dhe se do të organizojnë protesta për të mbrojtur të drejtat e tyre. Ato tabela s'mund të hiqen të gjuhës shqipe, se këtu 99% janë shqiptar. S'ka mësi të hiqe këtu ndipër. Dhe të këtë shantë ndi për të jekin tabela në dy shqipe. Ti ku tjetër po, apo ndi për jo. Se ku në qepë pjestari i UÇK-së, edhe nuk i lajmë neve me na jek dy shqipe. Pra dy shqipe neve i këmi lëfton, ndi me nishin. Endes është shim plaka e vjetër. Shrunja shqipe kur asë njerë nuk do i qenë këto, se Mickovësi është i përkoshëm, nuk është i përjetëshëm në këtë shtetë. Me protesta, me dhunë në nevoja. Kjo është shtet multietnik, basa jemi 95 me 5, e në 5 nuk jetë abam Maqedon. Do t'im projmë në elësit si duhet, gjion Shqipe përdoret në dibër këtu, në Gostivar ashtu, Tetov ashtu, në Shkupo është pak varet në qarë lagje rinë, edhe atje ka shqiptar. Shumë tabela në rrugët e Maqedonisë së Veriut u dëmtuan për të hequr emërtesat në Shqipe, ndërkohë ndërmarrja publike për mbrojtjen dhe mirëmbajtjen e rrugëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut ka deklaruar se do t'i kthejë tabelat në gjendjen e mëparshme me gjuhën shqipe të mbishkruar në to, ndërsa për përgjegjësit e kësaj vepre kërkohet veprim nga institucionet përkatëse. Një valë dytë shpërthime të pajisjeve elektronike u regjistrua të mërkurën në Liban, ndërsa shënjestër ishe në radio e dorës të përdorura nga grupi Hezbollah. Sulmet kanë shkaktuar të paktën 9 viktima dhe rreth 300 të plagosur, sa kaq grupi militant i mbështetur nga Irani ka pralajmëruar hakmarrje. Një valë dytë shpërthime të pajisjeve elektronike u regjistruan të mërkurën në Liban, thanë zyrtarët e Hezbollahut dhe mediat shtetërore. Si pas tyre, radiolidhe dhe pajise solare kanë shpërthyre të mërkurën një dit pasi e qindra pejgjër shpërthyen duke shkaktuar të pak të në 12 viktima dhe 3.000 të plagosur. Nga shpërthimit e reja së paku 9 persona u vranë dhe rrëth 300 të tjeru plagosën dhe Ministria Shëndetësisë Libanit. Ndësa shpërthime u dëgjuan në Beirut në barrimin e 3 antarve të Hezbollahut dhe një fëmije të vrarë nga shpërthimi pejgjërve një dit më parë, si pas gazetarve të Associated Press në vëndin e njarjes. Një fotografi agjensisë në jug të qytetit bregdetar Sidon tha se një vetur dhe një dyqan u dëmtuan pasi pajisje elektronike brenda tyre shpërthyen të mërkurën. Një zyrtar i Hezbollahut tha për Associated Press se radiolidhjet të përdorura nga ky grup shpërthyen. Agjencia zyrtare e lajmeve e Libanit raportoi se sistemet e energjisë diellore shpërthyen nëpër shtëpi në disa pjesë të Beirut dhe në jug të Libanit, duke plagosur një vajzë. Shpërthimet e reja ndodhën në një kohë kur Libani është i zemëruar dhe i hutuar pas sulmeve të së martës, të cilat duket se ishin një sulm izraelit ndaj anëtarëve të Hezbollahut, që shkaktoi viktima dhe në mesin e civilëve. Së paku 12 njerëz u vranë, përfshirë 2 fëmijë dhe rreth 3.000 u plagosën, pasi qindra pajisje të përdorura nga anëtarët e Hezbollahut shpërthyen njëkohësisht kudo që ishin, nëpër shtëpi, vetura, dyqane e kafene. Këto sulme kanë shtuar frikën se konflikti mes Izraelit dhe Hezbollahut mund të përshkallëzojë në një luftë të përgjithshme. Hezbollahu dhe qeveria libaneze kanë fajsuar Izraelin për atë që u duket të ketë qenë një sulm i sofistikuar nga largësia. Izraeli filloi zhvendosjen e më shumë trupave në kufirin e vet me Libanin të mërkurën, si mas parandaluese sipas një zyrtari izraelit. Zyrtarët izraelit njoftuan Shtetet e Bashkuara se do të kryenin një operacion në Liban të martën, por nuk dhanë asnjë detaj se çfarë po planifikonin, sipas tre burimeve të njohura me këtë çështje, duke përfshirë një telefonat midis sekretarit të mbrojtjes Lloyd Austin dhe ministrit izraelit të mbrojtjes Yoav Gallant herët në mëngjes të martën. CNN ka mësuar se Izraeli qëndronte pas sulmit të pazakontë i cili ka rritur tensionet në rajon. Ishte një operacion i përbashkët midis shërbimit të inteligjencës izraelite Mossad dhe ushtrisë izraelite. Qeveria libaneze dënoi sulmin si agresion kriminal të Izraelit.
Ministria e Jashtme e Libanit tha se do të bëjë ankesë në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Ky përshkallëzim i rrezikshëm dhe i qëllimshëm nga Izraeli shoqërohet nga kërcënimi izraelite për të zgjeruar fush veprimin e luftës kundër Libanit në shkallë të gjerë, tha ajo. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken deklaroi se SBA-ja nuk kishte njohuri paraprake për sulmin që kishte në shënjestër pagerët e përdorur nga Hezbollahu i Libanit një ditë më parë. Teksa ndodhet në Kairo për bisedime me presidentin dhe ministrin e jashtëm Blinken u tha gazetarve se SBA po mbledhen dhe faktet mbi atë që ndodhi. Blinken ripohoi gjithashtu angazhimin e tij për një marrëveshje armpushimi midis Izraelit dhe Hamasit, duke deklaruar se do të ishte shansi më i mirë për të trajtuar krizën humanitare të Gazës dhe për të shmangur përhapjen e konfliktit në frontet të tjera. Të paktën 9 persona u vranë dhe rreth 3000 të tjerë u plagosën pasi pajisjet e komunikimit të përdorur nga Hezbollahu shpërthyen në të gjithë Libanin. Por çfar janë pajisjet pager që u sulmuan një ditë më parë në Liban dhe pse përdoreshin nga grupi terrorist Hezbollah? Agjencia e lajmeve Reuters, duke cituar burime të inteligjencës libaneze, thotë se në pajisje ishte vendosur eksploziv, ndërsa një kompani tajvaneze pagers mohoi se kishte prodhuar pajisje që plagosën mira operativ të Hezbollahut. Pas sulmit me sa duket të koordinuar në Liban, ku shpërthyen pagerat që u prokisnin antarëve të milicisë terroriste Hezbollah, kjo organizatë akuzoi Izraelin se ka depërtuar në sistemin e saj të komunikimit. Pagerat janë pajisje të vogla komunikimi dhe ishin para rendës të telefonave celular. Nëse dikush dëshiron të flasë me dikë, ai dërgon personit tjetër një zile ose mesazh të shkurtër në pager. Pagerat përdoreshin gjerësisht sidomos në vitet 1980. Por zhvillimi telefonove celulari bëri ata në mas të gjerë të panevojshëm. Një prodhues tajvanezi pager mohoi të mërkurën se kishte prodhuar pajisje që plagosën mira operativ të Hezbollahut në Liban, kur shpërthyen papritur një sulm i guximshëm që ngriti mundësinë e një lufte në shkallë të plot midis grupit të mbështetur nga Irani dhe armikut kryesor të Izraelit. Golda Pollo tha se pajisjet janë prodhuar nga një kompani e quajtur BAC me bazë në kryeqytetin e Hungarisë, Budapest. Agjencia Izraelite e Spionazhit Mossad, e cila ka një histori të gjatë të kryerjes së sulmeve të sofistikuara në tokën e huaj, vendosi eksploziv brenda pagers të importuar nga Hezbollah muaj përpara shpërthimeve të së martës, i tha Reuters, një burim i lartë sigurie libanez dhe një burim tjetër. Që nga fillimi i luftës në Gaza, udhëheqja e Hezbollahut u ka kërkuar antarëve të vetë mos i përdorin telefonat celular, por pajisjet pager për ta bërë komunikimin më të sigurt. Tre punonjës që punojnë në organe sigurie i than gjithashtu agjencisë së lajmeve Reuters se pagerët u përkistin modeleve më të fundit dhe që Hezbollahu i kishte futur ato në përdorim muajt e fundit. Një sulm me dron Ukrainës në Rusi shkaktoi një zjarr duke detyruar evakuimin e pjesëshëm të banorëve në qytetin e Toropeshit, në pjesën perëndimore të rajonit Tver në Rusi. Njësitë ruse të mbrojtjes ajrore shkatruan 54 dron që Ukraina kishte nisur gjatë natës për të sulmuar 5 rajone perëndimore të Rusisë. Një sulm me dron Ukrainës në Rusi shkaktoi një zjarr duke detyruar evakuimin e pjesëshëm të banorëve në qytetin e Teropetsit, në pjesën perëndimore të rajonit Tver në Rusi, njoftuan autoritetet rajonale të mërkurën. Zjarr fiksi u angazhua në shuarjen e zjarrit, tha Igor Rudenja, guvernatori i rajonit që ndodhet në veri perëndim të Moskës, përmes një postimi në platformën Telegram. Sipas një raporti të publikuar në vitin 2018 nga Agjencia Shtetërore Ruse Lajmeve RIA, Rusia po ndërtonte një magazin për ruajtjen e raketave, municioneve dhe mjeteve të tjera shpërthyese në Toropets, një qytet me popullsi rreth 11.000 banor. Nuk është njoftuar për viktima si rezultat i sulmit të 18 shtatorit në Tver, raporton Reuters. Njësitët ruse të mbrojtjes ajrore shkatëruan 54 dron që Ukraina kishte nisur gjatë natës për të sulmuar 5 rajone perëndimore të Rusisë, raporton Agjencia Shtetërore Ruse e Lajmeve, duke situar një raport të Ministrisë Ruse të Mbrojtjes. Guvernatorët rajonal nuk raportuan për dëme nga këto sulme. Kievi ka thënë më parë se sulmet e saj në Rusi kanë për qëllim të godasin infrastrukturën ushtarake, energjetike dhe ato të transportit, të cilat janë të rëndësishme kyçe për luftën e Rusisë në Ukrainë.
Përmbytjet kanë shkatruar zona të tëra të Polonisë, Republikës Çeke, Rumanisë dhe Austrisë këtë javë, duke lënë të paktën 21 njerëz të vdekur. Sujet intensive që goditën Europën qendrore po arrin në Itali, ku paralajmërimet për shi të dendur, era të forta dhe përmbytje janë lëshuar në pjesën më të madhe të vendit. Vullnetarët dhe punonjësit e shërbimeve emergjente punuan gjatë natës në ndërmjet të martës dhe të mërkurës për të fortifikuar qytetin polak Wrocław përballë rrezikut të përmbytjeve, ndërsa stuhit intensive që goditën Europën qendrore po mbërrin në Itali, ku paralajmërimet për shi të dendur, era të forta dhe përmbytje janë lëshuar në pjesën më të madhe të vendit. Paralajmërimet vijnë pasi përmbytjet kanë shkatëruar pjesë të Polonisë, Republikës Çeke, Rumanisë dhe Austrisë këtë javë, duke lënë të paktën 21 njerëz të vdekur. Përmbytjet më të ashpra që kanë goditur Europën qendrore në dy dekadat e fundit kanë shkaktuar dëme të mëdha nga Rumania deri në Poloni, duke përhapur baltë dhe mbetje në për zona të ndryshme, duke shkatëruar ura, fundosur automjete dhe duke shkaktuar dëme që pritet të shkojnë në miliarda euro. Në Hungari, autoritetet hapën një digë në veri perëndim të vendit për të kanalizuar ujin nga lumi Lajta në një rezervuar emergjent, në përpjekje për të mbrojtur qytetin. Në kryeqytetin e Hungarisë, Budapest, uji i Danubit pritet të arritë në nivelin e 8.5 metrave apo të kapërcejë atë. Për shkak të shiut të rrëmbyeshëm dhe përmbytjeve, situata është kritike në mbar Europën qendrore, deklaroi kryeministri hungarez Viktor Orban përmes një postimi në platformën X. Në kuadër të javës kulturore britanike është mbajtur në Tiranë konferenca drejt politikave kulturore novatore, ku diskutuan praktikat më të mira mbi statusin e artistit. Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit pranoi situatën shqetësuese ku gjendet Shqipëria. Në kuadër të javës kulturore britanike është mbajtur në Tiranë konferenca drejt politikave kulturore novatore, ku diskutuan praktikat më të mira europiane mbi statusin e artistit. Ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit Bendi Gondja pranoi situatën shqetësuese ku gjendet Shqipëria. Artisti në Shqipëri do thotë gjithashtu të kesh një punësim pasigurt krahasuar me sektor të tjerë. Do thotë kesh mbështetje financiare të pasigurt dhe të luhatshme, veçanërisht nëse je një artist i pavarur. Do thotë kesh një status ligjor dhe social shumë pasigurt, si dhe do thotë përballesh ende me burokraci dhe problematika sa herë dëshiron apo tenton të eksportosh apo të lëvizësh artin tënd jashtë. Ambasadori britanik Nicola Szabo dhe ai suedez Niklas Strom folën për përvojat britanike e suedeze sa i takon mbështetjes ndaj artit. Në vijim, ministri Gondrë u ndal te nevoja e rishikimit të ligjeve. Shumë nga këto pengesa vijnë si rrjedhojnë një kuadër ligjor të vjetruar i cili ka nevojë për rishikime në pjesë të rëndësishme ti për të përgjigjur nevojave të kohës. Dhe kjo nevojë, si dhe ky qëllim për të rishikuar legjislacionin, për të ofruar një mbështetje dhe mbrojtje të përshtatshme me standardet e ofruar në Europë, na sjell debatin që hap kjo konferencë shumë e rëndësishme. Angazhimi ynë është që të krijojmë një sistem qëndrueshëm mbështetjeje financiare për artistët dhe organizatat kulturore, me një skem të rishikuar të kategorizimit të thirrjeve me qëllim mbështetjen e aktiviteteve dhe programeve edhe më afatgjata. Dy ambasadorët vunë në dukje se suksesi i artit e skenës kulturore në Suedi e Britani është rezultati i angazhimit të njerëzve, institucioneve dhe qeverive që njohin rëndësinë e artit. Telefonatat e ushtarëve rus me familjet e tyre zbulojnë krimet e luftës që janë kryer prej tyre në Ukrainë, torturat, vrasjet dhe njëherësh nxjerrjen në pa pasojat e propagandës së Kremlinit. Në kuadër të festivalit ndërkombëtar të filmit për të drejtat e njerëzit, dokumentari i të përgjuarit u shfaq në Kuvendin e Shqipërisë në praninë të deputetëve dhe diplomatëve. Telefonatat e ushtarëve rus me familjet e tyre zbulojnë krimet e luftës që janë kryer prej tyre në Ukrainë. Torturat, vrasjet dhe njëherësh nxjerrin në pa pasojat e propagandës së Kremlinit që i cilëson ukrainasit nazist. Në kuadër të festivalit ndërkombëtar të filmit për të drejtat e njeriut, dokumentari të përgjuarit u shfaq në Kuvendin e Shqipërisë në praninë të deputetëve e diplomatëve. Kryetaria e Parlamentit Spiro Palli dhe drejtori i festivalit Çashku ndan kujtimet personale nga Ukraina dhe rëndësinë e lirisë. Mbështetja jone e vendosur për Ukrainën do të vijojë, jo vetëm për çlirimin e saj, e deri në çlirimin e saj, për mbrojtjen e sovranitetit e tërësisë territoriale, por edhe për sigurinë, për arsye politike, strategjike dhe të ndërgjegjes morale të njerëzimit. Alianca dhe solidariteti me popullin e Ukrainës
është në fakt luftë për të mbrojtur qytetrimin ton, të ngritur mbi themelet e lirisë. Unë kam qenë në Kiev vet, edhe kam kuptuar që duke ndjekur dronet edhe raketat që binin, për që kuptova që këto raketa dhe drone binin mbi trupin e Europës. Asnjëherë zjarri që shihet në shpinë e tjetrit nuk duhet menduar që në një ditë mund të bie në shtëpitë tona. Festivali që këtë vit mbështetet nga Bashkimi Evropian sjell realitete nga e gjithë bota duke dashur të ritheksoj rëndësinë e ligjit dhe të drejtave të njeriut. Ambasadori Boeza i Ukrainës dhan mesazhe njerëzore e diplomatike në fjalët e tyre. The role of democratic institutions in upholding human rights. Në kontekstin e luftës së Ukrainës, roli i institucioneve demokratike bëhet më thelbësor. Dokumentari të përgjuarit përballet me implikimet morale ligjore të krimeve të kryera në luftë, nëpërballje me thyrjen e ligjeve ndërkombëtare sa i takon civilëve. Përmes telefonatave të ushtarëve rus, filmi bëhet një dritare përballë makinerisë së luftës, zbulon krimet e luftës dhe efektet dehumanizuese të propagandës. Ka më shumë se 900 ditë që lufta vazhdon. Më shumë njerëz kanë vdekur, më shumë spitale, shkolla e godina civile janë shkatëruar. Më shumë raste të shkeljes së të drejtave të njerëzit nga agresorë janë shënuar. Vrasje masive të civilëve, tortura ndaj të burgosërve të luftës janë vetëm një anë, por deri tani kanë vdekur 575 fëmijë dhe 1568 të tjerë janë plagosur. Tema e sivjetshme e festivalit është vepro gjelbër tani e për të ardhmen. Përmes filmave, bisedave e diskutimeve në shkolla, kinema e institucione zyrtare, synohet nxitja reflektimeve dhe përçimi mesazheve të drejtësisë e ruajtjes së ambientit përmes artit. Grupi arkeologëve shqiptar u italian vijoi në ekspeditën në parkun arkeologjik të Antigones, ku kanë zbuluar disa shtresa banimi. Të kënaqur nga rezultatet e drejtanishme të gërmimeve, arkeologët shprehen se tashmë është e nevojshme që këto zbulime të identifikohen dhe studiohen. Në parkun arkeologjik të Antigones po zhvillohet ekspedita arkeologjike shqiptaro-italiane. Nën toka e këtij siti arkeologjik mbart një pasuri dëshmish dhe relikesh, çka bën që Antigonea antike të jetë gjithmonë e motërhese për kërkimet arkeologjike. Arkeologët Sabina Veseli dhe Roberto Perna tregojnë zbulimet e deritanishme në këtë sit arkeologjik dhe rëndësinë e tyre. Jemi fokusuar kryesisht në topografinë e qytetit, urbanistikën dhe kemi kryer gërmime të cilat kanë nxjerrë në dritë dy banesa të reja, të cilat nuk ishin të njohura më përpara, ku janë identifikuar tre dhe mund të themi edhe katër faza banimi. Është një kampanjë shumë e importante përkë është një mision arkeologjik i veçantë pasi nuk kemi të bëjmë vetëm me zbulimin e rënojave të disa vend banimeve, por më e rëndësishmja është se po zbulojmë dëshmi të Antigones antike, të asaj se çfarë ka qenë këtu përpara se Piroja të ndërtonte një qytet të bukur dhe të sistemuar siç e kemi tani. Pra kemi gjetur shtresa banimi që tashmë duhet të identifikohen dhe studiohen. Tashmë siti arkeologjik i Antigones është kthyer në një destinacion të preferuar për turistët, ndërsa synohet që gjetjet e kësaj ekspedite arkeologjike të shtohen guidës turistike në qytetin antik.